qërdhen që për plot një shekull, shqiptarët e Amerikës mbjetuan duke u joshur në këtë qërdhe diturisë nga shumë intelektual dhe zanafila kësaj zanë rukëtimin për plot një shekull. Ndodhemi në Federatën Panshqiptare Amerikane Batra dhe tu afërme kemi kryetarin e kësaj shoqate, zotin Dritan Mishto. Zotin Dritan, faktikisht Batra ka mbushur një shekull të punës të aktivitetet të saja. Gjellë sot Batra në Shtetet Bashkuara me ndihmën. Batra vazhdon të mbetet një nga organizatat më të fuqishme të diasporës shqiptare në mbar botën. Ne, sapo federatën, sapo ka mbushur 106 vjet të ekzistencës saj, dhe ne po përgatitemi të organizojmë një darkë madhe me këtë rast. Por 106 vjet nuk janë thjesht 106 vjet të një ekzistence juridike, një akti formal juridik të themelimit federatës, por janë 106 vjet të një pune madhështore që ka bërë federatë duke u sjellë në etapat ndryshme historisë edhe si një qeveri e shtetit shqiptar, duke mbështetur shtetin shqiptar në problemet e tij financiare, në problemet e tij të çështjes kombëtare të ekzistencës vetë. Batra ka arritur, ka qenë një institucion dhe mbetet, saqë ka pasur edhe ambasador të saj në periudha të ndryshme historike si me Tunicë, vllai Fajkonicës. Por dua të them që 106 vjet nuk mund të përmblidhen thjesht në një fjalë. Por ajo që do të thoja për Federatën Panshqiptare Batra, nëse do të mund ta thoja vetëm një fjalë, është një magji. Është e pabesueshme se si një grup shqiptarësh mund të themelojë diçka e cila mund të ekzistojë për 106 vjet në mënyrë aktive në kushtet kur shteti shqiptar ka pasur probleme të mëdha të ekzistencës. Kanë ekzistuar diaspora të tjera, siç diaspora e irlandeze, italiane, por shtetet nga vini kanë qenë konsoliduara, kanë pasur marrëdhënie me shtetet e tyre, i kanë ndihmuar, ndërsa Batra ka vepruar në kushtet e një mos mbështetje, por një sulmi të madh që është bërë nga shteti shqiptar, flasin për Shqipërinë gjatë periudhës komuniste, flasin për Kosovën e cila nuk ishte as shtet, ishte thjesht një krahinë në kuadrin e Federatës Jugosllave. Pra duhet të them, të ngresh një godinë të tillë me kaq shpirt, me kaq mund, me një rezultat kaq të madh në çështjen kombëtare shqiptare, është vërtet diçka që nuk besoj se mund ta gjesh diaspora të tjera. Duke mos dashur që të flasim në përgjithësi, sepse koha nuk na premton që të pyesim për gjitha aktivitetet që Batra ka shtruar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në anën pozitive mendoj për gjitha vizat shqiptare. Ky përfshi edhe çështjen shumë problematike shqiptare, sidomos të dytë para të fundit. E quajtë magji, e formuluat si një lloj magjie Batra. Magjia sot shqiptarët ende kanë shumë probleme, por si ambasadori i kulturës në Shtetet Bashkuara vazhdon, edhe përkundërzi që kemi dy ambasadë këtu, Batra vazhdon të jetë aktive. Problemet apo planet për të ardhmen të kësaj federate që nuk do të vdeskur në historinë shqiptare. Jo, jam i bindur që Federata Batra nuk do të shuhet vetëm kur shuhet bota. Për këtë jam tërësisht i bindur. Ka kaluar periudha shumë të vështira dhe jo tani që ajo është në një nga pikat më të larta të aktivitetit të saj. Flas në fillimin e këtij shekulli. Federata Batra ndjek programin dhe ndjek me rigorozitet strategjinë e saj. Së fundi, ne kemi shpallur strategjinë për fuqizimin e marrëdhënieve shqiptar-amerikane. Dhe pse kemi vënë këtë? Kemi vënë re se për interesat saj të kushta, politika shqiptare nuk i vlerëson marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës si të paprekshme ose si marrëdhënie të cilat duhen ushqyer gjithmonë me dashuri, me qëllim që të qëndrojnë shumë të forta, pasi ne nuk kemi aleat, mik, shtet më të fort në botë se sa Shtetet Bashkuara të Amerikës që ne kam mbështetur. Dhe çdo devijim nga marrëdhëniet shqiptare amerikane, përveç se nuk është në kulturën e shqiptarit, do thoja është me dëme të pa
logaritme për për qenien tonë si kom, për Shqipërinë, për Kosovën, por edhe për shqiptarët këtu. Cili është ndikimi i dy ambasadave që veprojnë në Shtetet Bashkuara, a kanë përkraje, a u përkrajnë juve? Ne, me qenë se ju keni përfaqësuar kombin shqiptar para se ato të na përfaqësoni neve. Federata Panshqiptare, Federata Panshqiptare Vatra është institucion shumë herë më i lartë se sa ambasadat. Ne me konsulatën e përgjithshme të Kosovës, me ambasadorin sa Alqia, kemi marrëdhënie shumë të mira. Edhe unë duam në këtë rast të shpreh publikisht vlerësimin tim për angazhimin e saj në komunitet, por edhe në çështje thelbësore të marrëdhënieve Kosovë-Shqipëri. Ajo që duhet të them është se në ambasadat të përfaqësuese diplomatike i shohim si ose si ta them ndryshe, i ftojmë që ata të ndjekin ritmin e vatrës. Por jo vetëm në festa. Jo, në programe konkrete. Jo, do çështja është që festat janë thjesht çështje celebrimesh, festimesh, kur mblidhemi për çështje ndryshme. Kjo nuk është puna e vatrës kryesore. Vatra është një që federat e cila vetë financohet. Po patjetër. Nga komuniteti shqiptar në Amerikë në përgjithësi. Po, si që përmënda se pasi është shumë rëndësi për teleshikuesin, marrëdhëniet shqiptar-amerikane duhet jenë të pasionueshme. Ne fatkeqësisht kemi vënë re vitet e fundit që për shkak të konjunkturave të brendshme politike ose të preferencave në marrëdhëniet me shtete të tjera përveç Shtetit Bashkuar të Amerikës. Politika, kam rastin këtu konkretisht për Shqipërinë, për Republikën e Shqipërisë, ka pasur një shmangje në këtë marrëdhënie. Nuk mund të harrohet lehtë votimi kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës në OKB, lidhur me çështjen e njohjes nga ana e presidentit Trump të Jeruzalemit si qytet i Izraelit. Ajo nuk ishte një sjellje as pak diplomatike, por ishte një sjellje shumë rëndë, të cilën Federata Vatra, përveç se e ka goditur publikisht, ne vazhdojmë të jemi në ndjekje të kësaj çështje, pasi nuk mund ta pranojmë që në momentet kur Kosova po kërkon rritjen e saj ndërkombëtare dhe po bëhet çështë e mundur që nesër ose nesër të ardhmë të afërt të anëtarëve të OKB-s si një shtet i ri dhe lufta e madhe që luajnë Shtetet Bashkuara të Amerikës për këtë çështje nuk mund ta anëshkalojnë thjesht duke i lënë harres këtë votë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse ne mendojmë që këto nuk janë sjellje të rastishme, po janë disa plane më të shtrira në kohë dhe në hapsirë. Ndaj, ne duhet të jemi në kuptimin e mirë të fjalës së hapur dhe vigjilent për këtyre. Kjo është roli i vatrës si një gardian për mbrojtjen e marrëdhënieve shqiptar-amerikane. Në qenë se një frima e fuqishme e shumë intelektualë këtu në komunitetin shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, a ka një projekt konkret të vatrës që mund të japë sugjerime si në Kosovë, si në Shqipëri, lidhje me këto qëndrime të cilat kanë ndikime historike, që faktikisht proorientimit lindje brendim e ditë së saj në ndëshkurë shqiptare. Ne ndjekim qëndrimet tona dhe për vatrë nuk ka rëndësi nëse qeveritë në Shqipëri janë të majtë apo të jashtë. Ka rëndësi që qeveritë punojnë. Në thashtë në raportin lindje brendim. Po, po, në të majtë apo të jashtë. Këtu duhet dhe. Në nuk ka rëndësi nëse janë të majtë apo të jashtë. Dhe për vatrën ka rëndësi që çështja që qeveria bën, puna e atyre, të jetë ndërmbi të kombit tonë të qytetarëve të cilët i kanë votuar. Në rastet kur pyetja ju është drejtë, në rastet kur rritet një vihet re një tendencë për ndikimin e lindjes në rajonin e Kosovës, ku shqiptarët janë më fortë, atëherë vatra natyrisht nuk mund të heshtë, komuniteti shqiptar nuk mund të heshtë, diaspora shqiptarë amerikane, e cila është në fyrje të gjithë diasporave, për nga pamja e fuqisë mendore, por edhe materiale, nuk mund të heshtë. Dhe ne na shqetësojnë këto tendencat për fuqizimin e lidhjeve në lindje dhe spostimin e vëmendjes nga Shtetet Bashkuara të Amerikës.
Kjo është diçka me cilën Vatra nuk është pajtuar dhe komuniteti shqiptar të rësi dhe Federata Vatra nuk do të pajtohen. Kur e përmënda çështjen e votës kundër KD, e përmënda duke në kuptuar këtë shpejtje. Kohë të fundit kemi një përkraje edhe financiare dhe morale për hapjen e një dritore të re informative në qytetin e Pejës, përkatësisht kantori i juaj ka një biznesmenit e vërshëm, zotit Nil Gjuraj, i cili po investon në sferën e informimit sa më real, në mënyrë që këto pikat para prapë që i cepet ju të mos pijin në ndikimin e lindjes, po të jenë propër ndimore. Si e personi një hap për hapjen e një dritore të re në komunën e Pejës, përkatësisht në lofshën e Tukacinit, ka zotit Nil Gjuraj. Ne kemi shumë antarë të federatës sonë nga zonë rrafshit të Pajgjimit, por edhe rrëtën nga Peja dhe që nërështë. Dhe vlerësojmë shumë iniciativën që antari i federatës pashqiptare Vatra, zotin Nil Gjuraj, ka marrë. Nëse mbrioni të shprehem, unë më vjedin e njohë si një shqiptari cili ka qenë gjithmonë aty, ku e shkërkuar nga federatës pashqiptare Vatra, por edhe nga komunitetin të rësi. Jo vetëm për demonstruar vlerat e ti përëndimore në kuptimin e mirë fill të mentalitetit që Mjeli ka, si që ishte investimi që e bën për figurën, për gritjen e figurës në Terezës, që është një krenaria, një nga krenarit më të mdha kontare të onat. Dhe Mjeli, jo vetë për këtë, për gjithmonë, në aktivitete, aty ku ka diskutime, për që është të rëndësishme kontare, ose rajanale, që lidhet me shqiptare dhe me qytetare dhe atjeshëm, Mjeli gjithmonë i pari dhe mua gjithmonë kur e takoj me jep energji pozitive sepse Mili është shumë i qeshur. Dhe bëjmë shpesh biseda një njerëz shumë i qeshur, shumë i dashur, shumë i pavërtetshëm. Por investimi që bën Mili për këtë qendrën informative pikërisht ka një vlerë jo vetëm të shkurtër për ose së të kufizuar të shatë për banorët e Pejës, por kam e gjërë sepse do që të kthej Pejën atë qëndër, atë pikë në një flamurtare të asaj rëndësie që kanë marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara me perëndimin për Kosovën. Dhe në Kosovë, në çdo vatër ku ne shohim një tendencë për shkëputjet për zbehjen e marrëdhënieve Shtetet Bashkuara të Amerikës ose shprehje me rezerva, ne duhet që këto vatra ti godasin edhe ti shërojnë. Nuk ka vënd në kombje shqiptarë, asë një individ, asë në zonë cilë afletë këndu shkëtë të shkëtë të në qofë se ne jemi aty ku jemi sot, në eksistencën tonë, ne jemi rëtën falë shqiptarë të shkëtë të Amerikës. Dhe është do tjetë një mos mirë njohje e një standarti te përfiturimit çdo qëndrim që mbahet, çdo rezerv që shprehet nga Shteti Bashkuar të Amerikës. Jo rastisht është kanë së përdisme, Vatra motivohet pozitivisht edhe unë ndjej vetën të tillë, duke shpresuar që në studiet e televizionit tonë në Pejtë jesh i mirë së ardhur, të falenderoj, duke dëshiruar që Vatra të bëjë rrugtimin e vetë të pasur sot, dhe me sukseset mjaft të mëdha, dhe duke dëshiruar dhe ty shëndet dhe sukses në postën dhe të tyre që ke marrë. Falenderoj zotë. Unë një falenderoj shumë, është një knajsi që në përmjet televizionit tuaj i drejtojnë në qytetarëve të Pejës, por tani me platforma digitale përse edhe qytetarëve të më gjërë. Jam shumë i knaqur që ju erdhë dhe respektuar, në respektuar për atëra, sepse është një respekt që çdo kush ka ndaj vlerave të tija. Vatra, si çdo shihni, është një pasqyrë e gjallë e shpirtit shqiptar. Çdo kush nga çdo krajini, nga çdo tregë, nga çdo besim, nga çdo bindje politike e gjen veten te Vatra. Por ajo që është poshti kryesor për gjithë shqiptarët në Vatër dhe kudo, fryma që ne përçojmë është punojmë sa më shumë për çështjen tonë. Punojmë sa më shumë bëjmë çështën e mundur që shqiptarët jenë për herë më mirë. Por gjithmonë nuk duhet të harrojmë dëshmitë sytë në shtetin.